Të gjithë maturantët që do t'i nënshtrohen provimeve gjatë vitit 2020 do të përballen me rregulla më të ashpra. Maturantët që do të konstatohen me celular gjatë provimit do të përjashtohen nga të gjitha provimet e maturës shtetërore dhe kanë të drejtë të japin ato vetëm pas një viti, duke humbur kështu mundësinë për t'i ridhënë në vjesht. Nëse maturanti gjatë zhvillimit të provimit do të ndryshojë vendin që i është përcaktuar, do të përjashtohet nga provimi. E njëjta gjë do të ndodhë edhe nëse komunikon me nxënësit e tjerë. Gjatë 2020-s, maturantët për të rezultuar kalues duhet të marrin një më pak se 25% të pikëve të përcaktuara për provim, por ashpërsimi i rregullave nuk do të jetë vetëm për maturantët, por edhe për administratorët. Këta të fundit, nëse do të publikojnë testin, rrezikojnë të largohen nga vendi i punës. Po ashtu, për çdo person të tretë që publikon provimet, do të kërkohet ndjekje penale nga Drejtoria e Përgjithshme e Arsimit Parauniversitar. Të gjitha këto rregulla janë miratuar në rregulloren e re të maturës shtetërore 2020. Ka Ministri i Arsimit, Besa Shahini. Kujtojmë se gjatë viteve të fundit nuk kanë munguar rastet e publikimit të tezave të provimit.